Projektet inovative në lidhje me zhvillimet e teknologjisë janë në qendër të strategjisë digjitale të bankës Credins. Mënyra e të bërit biznes në bankë ka kohë që ka ndryshuar nga mënyra tradicionale, të përshtatur zhvillimeve dhe risive të industrisë bankare. Në kushtet e një klime moderne ekonomike, konsumatori ka ndryshuar ndaj bankat, duhet të adoptojnë strategjitë e tyre të marketingut dhe shitjes për të përshtatur sjelljes së re konsumatore, ekonomisë digjitale për të menduar më shumë për hapësirat për rritjen e ardhshme, pikërisht në këto kanale dhe për të qenë më para se konkurrentët, në të kundërt mund të ndjehen të riskuara. Digitalizimi ka ndryshuar mënyrën se si konsumatorët blejnë, duke u shmangur nga bankingu tradicional dhe duke shkuar gjithnjë më pak në degët e bankave, dhe gradualisht bankingu digital do të jetë kanali kryesor për klientët. Ndaj shumë korporata dhe biznese në botë, duke përfshirë dhe industrinë bankare, kanë krijuar dhe futur në planet e tyre strategjike ndërtimin e transformimit digital, i cili në mënyrë të natyrshme nuk mund të bëhet brenda një dite apo një muaj, por kërkohet të ndërtohen themele të forta nëpërmjet një procesi të mirë strukturuar për të sjellë ndryshime dhe risi në procese, struktura dhe teknologji. Sipas drejtorit të divizionit operacional Enot Osluku, Banka Credins, sot një nga dy bankat më të mëdha në tregun bankar shqiptar, ka ndërmarrë iniciativa të njëpasnjëshme, të bukura dhe inovative, duke dashur të jetë jo vetëm afër klientëve, por mbi të gjitha në linjë me tendencat e reja të zhvillimeve teknologjike, duke u mbështetur në avantazhet e saj më të forta për një menaxhim sa më të mirë të klientëve. E nderuar me çmime të rëndësishme si banka më inovative e vitit, Credins Bank numëron sot në të gjithë skajet e vendit mbi 350.000 klient, mbi 70 ATM, 1623 terminale POS fizike dhe virtuale. Por cilat janë disa prej projekteve të finalizuara me mjaft sukses ndër vite nga Banka Credins në lidhje me zhvillimet dhe inovacionin si pjesë e strategjisë së transformimit digital? Dega Cashless, një projekt risi për tregun, një deg pas portele cash, një iniciativ ndoshta më e veçanta dhe e para e këtij lloji për industrinë bankare në Shqipëri, duke dashur të sjellë një ndryshim në sjelljen e klientëve. Degës pas portele cash në një vend ku mbizotëron të cashi dhe ekonomia cash tingëllon të pak çuditshëm, po ishte pikërisht ky model që transmeton të mesajin tek çdo klient i bankës për përdorimin e fondeve në përmjet logarive bankare apo pagesave në përmjet kartave POS dhe ATM. Dega e qëndrore e Bankës Credins është tashmë dega e parë e bankës që nuk ofron shërbime cash, pra nuk ka sportel. Ajo i hapi dyert e saj zyrtarisht në këto ambiente këtu në vitin 2016. Dega ofron të gjitha shërbimet bankare për segmentet caktuar klientësh sipas nevojave përkatëse, por nuk ofron pranimin e cashit ose të transaksioneve cash. Kjo për të qenë sa më avangard dhe për të dhënë një mesazh te çdo klient që ka ardhur koha që çdo shërbim të kryhet nëpërmjet kanaleve të ndryshme të pagesave, siç është përdorimi i kartave bankare për blerje në POS ose internet, i aplikacioneve bankare apo aplikimeve online e të tjerë. Gama ofrimit të shërbimeve dhe produkteve bankare në degën qendrore të Bankës Credins është e larmishme dhe asistenca që ofrojnë stafet e specializuara në këtë njësi i bën klientët më komod në kryerjen e tyre në kohë reale. Në këtë degë ne kemi qenë të fokusuar për të konsultuar klientët tanë me stafet e specializuar që çdo shërbim bankar të kryhet direkt nga llogaria e tyre, si transfertat, pagesat, këmbimet valutore, kalimet e pagave, fondet e investimit, fondet e pensioneve, gjithmonë nëse fondet ndodhen në llogaritë bankare apo transferohen nëpërmjet bankave. Transaksionet pa cash janë më të shpejta, më të përshtatshme dhe më të sigurta, duke i mbajtur kështu klientët edhe më të lumtur. Zhvillimet të mëdha dhe të shpejta të teknologjisë përgjatë viteve të fundit, shoqëruar me një përhapje të madhe të smartphone-ve dhe një akses gjithmonë më i gjerë në internet, kombinuar me një gjeneratë e cila konsumon një pjesë të konsiderueshme në telefon, e ka detyruar industrinë bankare të zhvillojë aplikacione dhe të automatizojë procese të brendshme për të ofruar një eksperiencë digjitale për çdo klient. Në lidhje me këto zhvillime, Banka Credins për vitesh ka ndërtuar një aplikacion Credins Online, i cili për te lançimit në vitin 2006 ka pësuar vazhdimisht ndryshime dhe përmirësime për të bërë sot mjaft i thjesht në përdorim. Pre vitin 2006 ishte i pranishëm në bankë për një grup të caktuar klientësh dhe jo për një përdorim masiv. Credins, duke ju përshtatur ambientit
sigurisht global në Shqipëri, por edhe ndryshimit të nevojave të klientëve të vet, reinvestoi në një zgjidhje të re në vitin 2013, duke ardhur me një zgjidhje komplet të re, platformë të re, një mobile app për klientët e saj. Në vitin 2018, platforma Credins Online rierdhi prej fillimit me një design të ri, më të bukur, më të lehtë për përdorimin, përveç funksionaliteteve bazë që janë ofruar, të themi prej fillimit, siç janë vështrimi i llogarive të klientit, urdhërgjirimet midis llogarive, pagesat për të tretë, këmbimet valutore. Erdhi Credins Online i ri me një ndërfaqe për klientët shumë të thjeshtë për sa i përket pagesës së faturave, e cila është edhe një nga ato funksionalitetet të cilët klientët vërtet e preferojnë. Individ dhe biznese kanë gjetur komoditetin e përdorimit të bankës direkt nga telefoni ose kompjuteri i zyrës, duke përfituar si në drejtim të eficiencës që ofron, ashtu edhe të shumë avantazheve të tjera për menaxhimin sa më të mirë të financave të tyre. Banka në dorën tuaj është slogani që transmeton thjesht dhe bukur përdorimin e bankës 24 orë në ditë në 7 ditë të javës. Kompania jonë bashkëpunon prej vitesh me bankën Credins, bashkëpunimi cili ka ndikuar në rritjen e biznesit tonë. Departamenti i Uni Financës përdor direkt nga kompjuterat e zyrave këtë aplikacion Credins Online. Si çdo gjë e re, në fillimet e veta kishte pak ngurim, por me ndihmën e stafit të bankës Credins, ne sot atë e përdorim me shumë lehtësi. Aksesimi është shumë i thjeshtë. Ne kryejmë transakcione si brenda dhe jashtë vendit. Çdo ditë bëjmë pagesat të furnitorëve, pagesat të doganave, taksat tatimet, pagesat e faturave të ndryshme, energji, ujë. Kurse në kohë ul kostot, rrit eficiencën në punë dhe mbi të gjitha është siguri. Aplikacioni Credins Online pati një rritje të ndjeshme të numrit të përdoruesve dhe volumit të transakcioneve për gjatë vitit të pandemis, procesi cili u incentivua dhe nga ndryshimet regulative të Bankës Qendrore të Shqipërisë për t'i adresuar klientët drejt përdorimit të kanaleve digitale. Statistika tregojnë se numri përdoruesve të Credins Online u zjerua me 65% në vitin 2020, për kundrejt një viti më parë, kurse llogaritë e aksesueshme nga interneti patën një rritje prej 45%. Nuk mund t'ja dedikojmë suksesin e vitit 2020 vetëm pandemisë, sepse krahasimisht me tregun, Credins Online ka një rritje më të madhe dhe jemi shumë të kënaqur për këtë. Funksionalitetet të rëndësishme të shtuara gjatë vitit të kaluar, të cilët u gjendën edhe në përputhje me situatën që po kalonin, ishin hapja llogarisë rrjetëse online dhe hapja e depozitës pa afat për klient ekzistues të Credins Online. Patjetër që banka është duke studiuar prej kohësh edhe zhvillimet që po ndodhin në tregun botror dhe në atë lokal, për sa i përket edhe iniciativës shumë të mirë që ka marrë Banka e Shqipërisë me miratimin e ligjit të ri të pagesave, duke hapur edhe pse jo dhe një mundësi të re për bankat për të përfituar nga ajo që quhet bankingu i hapur ose open banking. Si një bank inovative e prirur të sjellë gjithnjë risi për klientët e saj, në vitin 2019, Credins Bank solli për herë të parë një projekt unik në tregun bankar shqiptar, Bankën Lëvizëse. E projektuar për të mbështetur kryesisht klientët në zonat rurale të Shqipërisë, por jo vetëm, pra aty ku mbulimi me banka të nivelit të dytë është i ulët, Banka Shëtitëse Credins ka lëvizur anën Bankë Shqipërisë për të ofruar të gjitha shërbimet e produktet si një deg tradicionale e bankës. Në fillim ishte ai kurioziteti për diçka të re dhe për të kuptuar se çfarë është kjo makinë e çuditshme që mban logon e bankës Credins. Por më pas, pasi është shuajtur kurioziteti fillimit, është vënë një interesim i shtuar nga ana e klientëve. Në një deg lëvizje mund të kryhet tërheqja cash në ATM, duke qenë se vetë dega është e pajisur me një ATM, mund të kryhen veprime të ndryshme, siç janë lëvizje nga një llogari në tjetrën të klientëve, transferta me brenda vendit, me jashtë vendit, mundet që të merret aplikim për produkte të ndryshme kredie, siç janë kredit konsumatore, kredit hipotekore, aplikim për overdraft,
dhe që është më rëndësishmja mundet që të merren aplikime për kartat të ndryshme si që janë kartat e debitit dhe kartat e kreditit, të cilat janë edhe produktet të cilat janë duke kërkuar jashtë mase aktualisht në treg. Karta e parapaguar, karta prepaid, që ne e ofrojmë si bank, mund të jepet në mënyrë instantane aty në deg. Banka Lëvizëse solli e hon në tregun vendas jo vetëm duke promovuar fort brendin e bankës Credins, por mbi të gjitha, i erdhi në ndihmë fermerëve anë mban vendit për të përfituar direkt shërbimet bankare aty ku jetojnë e punojnë. Gjithashtu, shumë studentë në universitetet të ndryshme në vend kanë përfituar direkt paketën studentore duke shijuar një eksperiencë bankare mjaft të bukur. Do kemi pasur kërkesa të shumta nga universitetet. Përmend këtu Universitetin e Vlorës, Universitetin e Durrësit, Universitetin e Korçës, universitete të ndryshme private në Tiranë. Më duhet të përmend eventet në disa zona turistike, siç ka qenë Shëngjini, Voskopoja. Evente interesante kanë qenë evente të cilat lidhen me zhvillimin e agrobiznesit. Jo rallëherë na ka ndodhur që të kërkohen nga vetë institucione shtetërore, me të cilat Banka Credins ka një bashkëpunim excellent, do ta quaja. Ne zakonisht detajojmë një plan të caktuar për 3 muajt e ardhshëm, i cili me fillimin e sezonit turistik natyrisht do të koincidojë me prezencën e degës lëvizëse në zonat siç është Durrësi, Vlora, Ksamili, Himara dhe në evente të ndryshme që do të organizohen në këto zona. Përsosmëria e produkteve dhe shërbimeve të shpejta e të sigurta nuk është më një sfidë për Credins Bank, që ofron tashmë produktet e pagesave elektronike dhe më inovative për tregun, nga kartat bankare Visa dhe Mastercard, kartat contactless, kartat e parapaguara, terminalet POS, ATM dhe shërbimin e-commerce duke plotësuar 360 gradë nevojat e klientëve individ apo biznese. Pandemia ndikoi pozitivisht jo vetëm në rritje të numrit të klientëve të rinj që u paisën me kartë, po dhe në rritje të volumit të transaksioneve të përdorimit të pagesave me kartat bankare në çdo POS. Në fund të vitit 2020, numri total i kartave bankare të lëshuara kaloi 188.000, në rritje të konsiderueshme krahasuar me vitin 2019. Gjithashtu rrit kërkesa nga bizneset për instalim të pajisjeve POS dhe ofrimin e shërbimeve e-commerce. Klientët kartëmbajtës gjetën mbështetjen e bankës nëpërmjet portofolit të plot të kartave që Banka Credins ofron, Visa dhe Mastercard, karta debiti dhe krediti për të gjithë kategoritë e klientëve, individ dhe biznes, duke përfshirë edhe institucionet publike. Ju gjendëm pranë klientëve me karta të një teknologjie më të fundit në tregun bankar shqiptar, karta të suportuara në veprimet dhe transakcionet online me metodën më të fundit të sigurisë 3DS, 3DS2, madje së fundmi mbështetur edhe nga një protokoll tjetër, një risi tjetër në fushën e sigurisë së transakcioneve online, që është autentifikimi transakcioneve mbështetur në analizën e riskut. Për të njëjtën nivel sigurie ofron banka edhe për klientët biznes, pra për klientët që ofrojnë shërbimet online. Do të thotë shitja e produkteve online bëhet nëpërmjet teknologjisë 3DS. Banka Credins ishte një nga bankat e para që ofroi për klientët shërbimin e-commerce, i cili mori një hof të madh zhvillimi, veçanërisht gjatë pandemisë, duke u rritur me rreth 60%. Shërbimi e-commerce i ofron mundësinë çdo tregtari të pranoj pagesat me kartat bankare direkt online për çdo produkt dhe është një mënyrë komode dhe thjesht për çdo klient duke paguar online. Ky shërbim është kthyer sot në një nga shërbimet më të domosdoshme për çdo biznes kudo në botë për të rritur shitjet, duke i ofruar klientëve një eksperiencë pagese nga kanale të ndryshme digjitale. Dhe ndryshe nga periudhat e mëparshme, edhe tipologjia e klientëve, e bizneseve që ju drejtuan bankës për të ofruar, për të pajisur me shërbimin e-commerce, u zgjerua. Metoda e fundit e ofrimit të këtij shërbimi, risk-based authentication, përveç të tjerave siguron edhe një transaksion frictionless, në kuptimin që klienti ndjehet komod dhe e realizon procesin, transakcionin nga fillimi në fund pa ndërprerje, duke rritur kështu shkallën e kënaqësisë edhe të komoditetit të tij, sigurisht duke përfituar dhe nga benefitet që kjo formë e pagesës ka, shpejtësinë në kryerjen e transakcionit, ofrimin e një gamë produktesh dhe shërbimesh më të gjerë sesa blerjet në postet fizike, në pikat fizike të blerjes. Shërbimet e pagesave, të cilat janë shtuar dhe përmirësuar ndjeshëm, ishin jo të thjeshta për të kuptuar në një ekonomi ku mbizotëronin pagesat me cash.
Gjithsesi, klientët e bankës Credins kanë përqafuar këto shërbime inovative, duke qenë gjithmonë partner të bankës dhe duke ofruar më shumë oportunitete për biznesin, stafet dhe klientët e tyre. Shërbimet inovative të bankës Credins, kompania jonë ka mirëpritur mjaft mirë, pasi dhe ne kemi përfitime të shumta. Mund të përmendim vendosjen e pajisjeve POS, pra në ambienteve të biznesit tonë, ku klientët kanë mundësi të bëjnë blerje me anë të kartave bankare. Po ashtu, këto klientët mund të bëjnë dhe blerje me këste mujore. Ne jemi shumë të kënaqur me këtë shërbim, pasi kemi menaxhim më të thjeshtë të punës. Dhe stafi i Credins është gjithmonë i gatshëm për çdo pyetje dhe për çdo ndihmë që ne kemi nevojë. Por gjithashtu, na mban të updetuar për zhvillimet dhe inovacionet e më të fundit teknologjike që po pason sistemi bankar. Credins Bank ka ndjekur një strategji të re marketingu në linjë me trendet globale të digitalizimit dhe shitjeve online, duke diversifikuar në mënyrë të vazhdueshme edhe kanalet alternative të shitjes. Fokusi është orientuar gjithnjë më shumë drejt ndërtimit të fushatave marketing në kanale të ndryshme digjitale, aty ku janë sot klientët për t'ju ardhur pranë në çdo moment me oferta të personalizuara, sipas sjelljes dhe nevojave që kanë. Shitjet e produkteve bankare tradicionalisht janë bërë në degët fizike të çdo banke, por sot në sajt të zhvillimeve teknologjike dihet që klientët ndërveprojnë online dhe sidomos brezat e ardhshëm do jenë akoma dhe më shumë të fokusuar në pajisje teknologjike. Ndaj në bankën Credins, ne kemi ndërtuar një strategji marketingu për të targetuar klientin aty ku ai ndodhet, në pajisjen e duhur, në kohën e duhur dhe me mesazhin e duhur. Kemi ndërtuar fushata të automatizuara marketingu duke përdorur shumë kanale digjitale, siç është email marketing, SMS-ja, kemi ndërtuar fushata në Google, programmatik, në rrjetet sociale dhe të gjitha këto informacione mblidhen në websajtin zyrtar të bankës. Websajti sot shet dhe në informacionet që mbledhim i përdorim për të ndërtuar fushata të automatizuara marketingu në mënyrë të personalizuar për çdo klient të bankës Credins. Në strategjinë e ardhshme të transformimit digital të bankës Credins, mbetet ndërtimi modeleve të reja të biznesit, ku kombinohet marketingu, shitja, teknologjia dhe operacionet, përkundrejt skemave të reja të segmentimit të klientëve, zhvillimit të produkteve që mund t'i ofrojnë klientëve në kanale digjitale dhe ndërtimit të fushatave për kace të promovimit, duke pasur gjithmonë në qendër klientin në çdo gjë që ne bëjmë dhe themi. Për herë të parë në Shqipëri, Banka Credins solli një model të ri të një dege banke, degën Smart, e cila ofron një eksperiencë të bukur digjitale për çdo klient të bankës. Sot tendencat në botë janë për orientim të klientëve drejt kanaleve digjitale, ndaj degët tradicionale gradualisht të transformohen në qendra për edukimin financiar të klientëve, për produktet dhe shërbimet bankare, si dhe për një këshillim më të personalizuar për produktet që kërkojnë më shumë ekspertizë, të cilat së bashku me shumë shërbime bankare që do ofrohen online, do shërbejnë për të rritur më shumë kënaqësinë e klientëve dhe ndërtuar marrëdhënie të ngushta. Objektivi ynë nëpërmjet kësaj dege ishte të sillim një eksperiencë të re, të bukur, për të orientuar të gjithë klientët drejt kanaleve digjitale, për ta përdorur vetë bankën në mënyrë të pavarur nga çdo tablet, smartphone apo desktop, 24 orë të ditës në 7 ditë javës. Gjithashtu në degë kemi disa ekrane të mëdhenj smart, ku klientët mund të afrohen dhe të informohen mbi të rejat më të fundit të bankës Credins. Mund të informohen mbi fushata apo produkte specifike. Dhe veçanta është që ata direkt nga telefoni i tyre mund të skanojnë kodin e ofertës dhe të aplikojnë direkt online, aplikimi cili ndiqet nga strukturat të tjera të bankës deri në finalizim të kërkesës së çdo klienti të bankës Credins. Ne dimë që ndoshta jo të gjithë klientët mund të kenë aftësinë për të përdorur vetë kanale digjitale. Ndaj në DEC, ne kemi alokuar persona të specializuar, të cilët ulen bashkë me klientin për ta trajnuar, për ta edukuar, për ta mësuar se si klienti mund të përdori vetë në mënyrë të pavarur kanale digjitale për shumë shërbime dhe produkte bankare. Por rrugtimi digjital që Banka Credins ka ndërmarrë nuk ndalet këtu, pasi do të vazhdoj paralelisht edhe në Kosovë. Pas 18 vitesh të suksesshme në tregun bankar shqiptar, Credins Bank prej fundit të vitit 2020 ka hapur dyert edhe në trojet shqipfolse në Kosovë dhe aktualisht është atje pranishme me dy degë, në Prishtinë dhe në Ferizaj, me misionin për të ofruar edhe atje
një shërbim cilësor ndaj klientëve, bazuar në eksperiencën dhe profesionalizmin e krijuar në Shqipëri. Banka Credins hapi dyert e saj në Kosovë në tetor të vitit 2020 pas një eksperiencë të suksesshme prej 18 vitesh në tregun bankar shqiptar. Ky projekt erdhi në linjë me strategjinë e drejtuesve dhe aksionerëve për të zgjeruar në trevat shqipfolse. Për te situatës të vështirë dhe pandemisë, me një mbështetje shumë të madhe nga Banka Qendrore e Kosovës, arritëm të licencoheshim dhe të hapnim dyert në degët e para në Ferizë dhe në Prishtinë. Aktualisht kemi vazhduar me zjerimin e mëtejshëm në Prizren dhe jemi në proces të hapjes së degëve të reja në fush Kosovë dhe Gjakov dhe vitit 2021 do të mbyllet me prezencën e 6 degëve. Credins Kosovë do të implementoj të gjitha shërbimet inovative të lançuara aktualisht në Shqipëri, si dhe avantajet e tjera konkuruese, si ekspertizën, shërbimin cilësor ndaj klientëve, portofolin e gjerë të produkteve bankare, strategjinë e marketingu digital dhe sistemet teknologjike, sigurisht në përshtatje me nevojat e klientëve në Kosovë. Platforma integruar Credins Online, pa dyshim do tjetë aksesueshme nga çdo klienti bankës, edhe në degët e Credins Kosovë. Do të implementohen të gjitha produktet dhe shërbimet digitale, si kartat bankare me teknologjinë contactless, POS për kryerjen e pagesave, bankomate, shërbimi e-commerce për biznese që shesin online, të pranojnë pagesa nga e gjithë bota nëpërmjet kartave bankare. Dhe më e rëndësishmja, platforma jonë digitale Credins Online. Kjo do t'i mundësoj bizneseve shqiptare që operojnë në Kosovë, si edhe bizneseve kosovare që operojnë në Shqipëri, të mund të aksesojnë llogaritë e tyre në kohë reale, duke e mirë menaxhuar biznesin e tyre në bazë ditore. Por plani për zërim nuk ndalon këtu, pasi stafi vion punën për hapjen e degëve të reja në Kosovë, me perspektivën për të mbuluar të gjithë territorin e për të qenë pranë çdo klienti. Credins Kosovë ka një staf të specializuar që mirëpret çdo klient, teksa tashmë ashtu si në Shqipëri, edhe atje ka startuar programi UR Credins, përmes të cilit banka bën përzgjedhjen e talenteve të reja që i bashkohen stafit në një trajnim disa mujor për të punësuar më pas pranë degëve të bankës. Fokusi ynë është ofrimi produkteve dhe shërbimeve për të gjithë individët dhe bizneset, si në degët fizike, ashtu edhe në kanalet digjitale, për të ofruar një shërbim të shkëlqyer me stafet tona specializuara. Për shkak të pandemisë, fillimisht operua me stafe nga Banka Credins në Shqipëri, por aktualisht kemi punësuar të rinjtë të talentuar nga tregu i Kosovës, të cilët janë përzgjedhur dhe do trajnohen nëpërmjet programit UR Credins. Synojmë të jemi një korporate fokusuar në zhvillimin e shoqërisë kosovare si pjesë e përgjegjësisë tonë korporative, duke kontribuar në mbështetje të vazhdueshme të artit, kulturës, arsimit, inovacionit, reduktimit të varfërisë, mbrojtjes së mjedisit me projekte të bukura dhe interesante. Për te shërbimeve dhe produkteve bankare, do të luaj një rol të rëndësishëm dhe në zhvillimin ekonomik dhe social të Kosovës, duke mbështetur plane investimi të bizneseve vendase dhe të huaj, por edhe duke mbështetur projekte në kuadër të përgjegjësisë sociale për të përmirësuar cilësinë e jetës të komunitetit në Kosovë. Me zgjerimin e rrjetit të degëve në të gjithë qytetet e Kosovës, ne do të hapim vende të lira pune, do të zhvillojmë talente për të krijuar një ekip të fortë dhe të talentuar, për të ofruar një shërbim sa më cilësor për klientët. Zhvillimet, praktikat e reja bankare kudo në botë, do të kenë vëmendjen e Credins Shqipëri, e cila do të sigurohet që Credins Kosovë të përqafojë të gjitha trendet e reja bankare dhe t'i aplikojë ato në tregun e Kosovës. Banka Credins strategjinë e saj për transformim dhe rrugtim drejt digitalizimit e ka shoqëruar dhe me mbështetjen e vazhdueshme të shumë projekteve inovative për të rinjtë talentuar në fushën e teknologjisë apo biznese startup nëpërmjet akordimit të çmimeve të ndryshme apo duke i punësuar pranë bankës Credins. Bashkëpunime të shumta janë ndërmarrë me shumë partnerë të ekosistemit teknologjik, duke vlerësuar idetë e dhëna dhe duke ndërmarrë dhe nisma për të implementuar.
Kjo strategji e mbështetjes së ideve inovative do të vazhdojë të jetë pjesë pandare e zhvillimeve të ardhshme të Bankës Credins. Së fundmi, por jo më pak interesante, është projekti më i fundit inovativ i lançuar nga Banka Credins, pikërisht si të parës platform crowdfunding në Shqipëri për mbledhje të fondeve nga publiku Smile.al, një platform inovative që do të shërbejë për të mbështetur projekte me karakter social në 7 fusha të ndryshme, si mirëqenia sociale, mjedisi, edukimi, sipërmarrja inovative, si dhe fusha të tjera. Në kuadër të projekteve inovative të Bankës Credins, unë kam kënaqësinë të prezantoj sot projektin më të fundit inovativ të sapo lançuar dhe kjo është pikërisht platforma crowdfunding Smile.al. Kjo është e para platformë e kësaj natyre e cila është lançuar në Shqipëri. Platforma Smile.al është krijuar nga Fondacioni Credins, i cili zotërohet 100% nga Banka Credins. Tashmë nëpërmjet platformës Smile.al, çdo individ në Shqipëri apo në botë ka mundësi të informohet mbi kauza të cilat adresojnë çështje të caktuara sociale dhe të kontribuojnë direkt online. Nëpërmjet kësaj platforme, ne të gjithë si shoqëri sensibilizohemi për të dhënë kontribute të vogla, por që kanë një vlerë shumë të çmuar për të gjithë komunitetin në cilin ne jetojmë. Kjo platformë do i mundësojë çdo organizatë jo fitimprurëse mundësinë për të hedhur në platformë projekte në një nga fushat e mësipërme dhe pastaj do të bëhet një përzgjedhje mbi kriteret të caktuara do të lançohen projektet fituese, duke i mundësuar klienteve një transparencë totale për çdo kontribut që do të japin. E veçanta e platformës Smile.al është që ajo ofron një transparencë të plotë për të gjithë individët, të cilët kanë mundësi të zgjedhin një projekt, të kontribuojnë për atë projekt, mund të bëjnë transparent të dhurimin e tyre dhe të shohin në çdo moment të ditës se si është ecuria e projektit që ata kanë mbështetur. Këto janë vetëm disa prej projekteve dhe risive teknologjike të implementuara në Bankën Credins, pasi sigurisht ka dhe shumë të tjera në proces. Çdo strukturë e bankës, departament e njësisi dhe i gjithë stafi i Bankës Credins janë çdo ditë të involvuar në shumë projekte të reja inovative, të cilat kërkojnë angazhim burimesh, energjie, kostosh e duke patur në fokus automatizim të mëtejshëm të proceseve të brendshme, të cilat do të sjellin jo vetëm një rritje të eficiencës, po mbi të gjitha një eksperiencë mjaft të këndshme për çdo klient. Strategjia digjitale është pjesë e pandare e strategjisë afatshkurtër dhe afatmesme e Bankës Credins për të transformuar mënyrën tradicionale të bankingut drejt atij digjital, për të optimizuar shërbimet që kemi dhe kombinuar ato me zhvillime të reja në linjë me tendencat e kohës dhe të industrisë bankare kudo në botë, në mënyrë që të jemi të përgatitur për çdo zhvillim të ardhshëm. Pas suksesit të Credins Bank, qëndron një ekip drejtues me vizion e perspektivë të qartë për të përqafuar zhvillimet e kohës, si dhe një armatë të tërë për rreth 950 punonjësish në të gjithë degët dhe njësitë e bankës, që janë aty për të shërbyer klientëve, kudo dhe në çdo kohë.